Disa fshatra në komunën e Gjakovës nuk kanë kanalizime dhe për këtë arsye, ata detyrohen që ujrat e zeza të derdhin në lum e në gropa si rezultat i se cilave ata ballafaqohen me era të pabërballueshme afër shtëpive të tyre. Sipas udhëheqit të zyrës së avokatit të popullit në Gjakovë, Mark Kaçinari, një entitet i konventës evropiane tregon se këtu shkelet e drejta për privatësi dhe mjedis dhe një rast është zgjidhur kur banorët e fshatit Dujak e kanë paraqitur problemin në këtë institucion. Dhe polet fillimisht kanë provu të azitin problemin ka komune, me qenë se në basë shkresave vrejnë që ata kanë bërë kërkesat të drejtërit për shërim publike dhe dhe për inspekcion. Ka qenë një loj levizje, unë i kanë orientu qytetarët të shkojnë nga një dhe një tjetërën. Në ndërkohë do më thonë kur rasteve që ka artëna, ne kemi kërku për palve që ta njoftoj institutin shëndetit publik të Republikës Kosovës dhe me njëherë kanë dalë në teren ekspertat e fushës, të ekologjisë humane dhe të shëndetit publik, dhe kanë gjetë se më dërëtet aty është një problem mjedisor, për cilin kanë dhënë rekomandime, ka qenë rrezik edhe jeta fëmijë për shkak se kanalet kanë qenë të pambuluara. Ujët e zeza janë derur në vijën e fshatit, e cila ka qenë rrezik nga pickimet e mushkojave, ka pas erë të keqe. Dhe pas kësaj, domethënë ne kemi lëshuar një raport me rekomandime, me çfarë kemi konstatuar shkelje të nënitit Konvencës Evropiane e drejta për privatësi, ku përfshihet edhe mjedisi dhe banimi. Kaçinari shton se shpesh komuna hudh fajin te institucionet tjera duke thënë se ujrat e zeza nuk janë në kompetencat e saj, por ai e dëmanton këto duke thënë se me ligjin për vetë qeverisje, komunat e kanë për detyrë që banorëve të ju zgjidhin problemet me ujësjellës, kanalizim e të tjera. Gjotetimit këti rastit që e përmendëm, po flasim për fshatin Dujak, pikërisht kjo ka qenë arsye që komuna na thotë që nuk jemi kompetent, me qenë se si pas tëne qeveria, thot që mos investoni më në kanalizime për shkak se kjo do të kalon te kompanitë rajonale të ujësjellësit. Gjatë pas kësaj domethënë ne kemi kontaktu me kompaninë që ata e thash kanë qenë domethënë të prerë që ne nuk do t'i marrim në mirëmbajtje dhe nuk do t'i investojmë në fshata. Pastaj gjatë hetimit kësaj çështje kemi kontaktu me zyrën e kryeministrit që ata thonë që s'ka asnjë lloj vendimi të kësaj natyre. E kemi kontaktu edhe me sinë administratës e pushtetit lokal. Dhe kena marrë njëtë në përgjigje që ata në thojnë që për kundra zi kësaj, komunat kanë obligim bë ligjin përvesit lokale që të investojnë në kanalizime, ujësjellës, domethënë dhe infrastrukturën tjetër që qytetarëve. Shumë qytetarë janë ankuar se nuk kanë kanalizim dhe paguajnë fatura për këto shërbime që nuk i kanë, e me Mediumin kishte bërë kronika në disa fshatra. Edhe pse semi kyçunën, edhe e bojnë pagesën e rregullt, i kum fakturat, nuk i intereson fare. Jemi lodhë. Do më thonë një kërkanim që edhe mu maspoj mu kyqë, plus edhe mu zhjithë problemi po, që është problemi në një paralajët. Problemi në rrëth po është kjo të përnuhet. Se na nuk mujmë i hapë drejtarët. Nuk mujmë i hapë drejtarët. Si të frunë në mami si do mësë, kërë do të qetë, do të bimë brudhë kaj drejtarët. Avokati i popullit Kaçinari ka thënë se faturimi KRU Gjakova ndaj banorëve për shërbimet e cilat nuk i kanë në këtë rast kanalizimin bie ndesh me ligjin. Por qytetarët e cilët veç e kanë pas shërbimin e ujësjellësit dhe tani e kompania kërkon pagesë shtesë pa një kontratë, është lëshim i kompanisë me qenë se duhet që palet të merren vesh në lidhje me detyrimet reciproke se ku fillon mirëmbajtja e kanalizimit, me qenë se tani KRU Gjakova do të merë mirëmbajtja e kanalizimin, por këtu duhet me pase miqsaktu detyrat e njëre spalë dhe palës tjetër. Jo, du më thonë, me qenë se tani kompania është në pozicion që mund e futë këndon një libra financiar, që nuk është në regull në aspektin ligjor, palët kanë drejtë bojnë ankesa. E përveç një pjesë të paralajës bërkos që kanë paguar shërbime për kanalizim që nuk e kanë, janë edhe fshatrat e rekes e keqes si Babaj të Bokës, Mulliq e të tjera, të cilët nuk kanë kanalizime dhe institucionet e bartin përgjithsin të njëra tjetra.